Përshëndetje shikues të nderuar, si gjithmonë në emisionin Pasdite, kujdesemi që çdoherë pranë ekraneve tuaja me përcjell storie shumë interesante. Këtë radhë e kam një mustafire shumë të veçantë me Mevlyde Hasanin, e cila ka menduar me neve historinë e jetës së saj. Zonja Mevlyde, faleminderit që na pranove në shtëpinë tonda. Mirësert. Mirë, zonja Mevlyde, a mund tësh më ma tregu për afërsisht që shukun fëminia jote, a mbon vetën si mend si qik? Po, si qik, mirë jëmë ka unën, ku të natë njërët i këm pas, dhe ku e martu, mirë jëmë ka unën. Po, të na, dëshysh, jetë e më shkoj me thmi, se 7 thmi, më banë një, dhe zbanë një, dhe 7. Mas thmive më ka dikë dhe borë. Po, të, jeshtë a zëtë, i këshën faltina, a i ka falën, a i ka morë, se shtiresh, me jetem shtiresh, po, shka me bandë, do të më pajtoha. Mirë, zoja me Mevlyde, a e mon men si nusë se kur ke arë të bure, që shuku njeta për ty, që shke kalu me vjerën? Ja, mirë jam kanën, me bure, me vjerën, me ketë, po, shka me bandë, mas në dyqë bure, kanë dikë dhe vjerën, ja. Po, mirë jam kanën, po, që ta i shka me bandë, a mas në ka dikë bure, shtire këm pasën, se me e tem, 12 me kalanë në djallin. Po, zëti ka bëjmër që shtu mi ka shlohu në hekat, që ka mi hekan, se me e tem, katastrofesh. Po, helen për zëtit, mirë këm kalu, në shtë anë herë këm hekën, se njërë gjallë hekë, se me e tem, e pa rruga pasene, shtirish, po më ka një mund këjtë, Allah i shpërblif, Allah i me të mirë ja këthajtë. Sepse më konë me e temë konë bërë që kujnë asikë këmë pasë, asë këmë dorë me lipën, është ta pa bërë këmë nejtë, asë këmë dorë me lipën. Se dhe shamë jetë shprejhije, asë këmë dorë me lipën. A djavli, ta masim dhe shbore, se ku për gjojshin gjinja me e temë, të të du me fëllën, ku për gjojshin gjinja me e temë, po më nëjshin kryu me të hypën. Jo për diçka që ju këmë pasë bërë, jeshta për hakë pasur një njës. Se jetë imin i rallit që e dë fartë, se dë vetja, rrejthë ju jeshta e burët. Po falim fërlën dërej ketë që ata që ma kanë avytën e ma kanë sielën. Se shtireq, po shka me buta më rëkis muja, që të shpitin për që burë e kamarohën, për mena vlasnia, po jashta katoni. Po të në më rëkis muja, se me që smuja zaresht, po ne më të ishim je këtu nëzat e qa, po së rungë më nështë. Ajë që kesh në boj, mas i lafi boj, s'kryo dhe dite, të vlavi im kanë ku më ka rëkë. Mirë zoja me Mevlyde, të regove që fëminin të unde dhe sinuse ke pas jetën shumë të mirë, po problemet kanë fillu te kur ka vdek bure edhe të kalonë me fëmija. Ja, probleme më ka rëkën ku më dekëshin të minja, se 7. Dëtë mi më ka dekë, dëtë nërmjetë, që i kam ka dekë, në që ma më djallit të hanën. Të na borë për mërzijës të minjëve edhe borë më smunë, dhe e konë 12 gjatë i smunë, a i deshtë. A masi më ka dekë më borë, zjarë mi ma i madhe që të më karanë. A të ka dashtë shumë burë, a të ka respektu, a mund është me ma përshkru pak që shuku njëta me të? Vëllaj, jetë a kanën që kur një laft keqë, pëjtina se ku më pasën. Pëllaj se ka pasën i me, se ja këna besu njëri tjetërit që do të më kanën. A kur një laft keqë, pëjtina se ku më pasën. Po që të është ka kanë dashni shumë nërveti, ata ishin i më shkurt ishin. E di më shkurt. A masim ka dhe i këburë, vëllaj, që ta hikat e njëri të s'kan s'kej, që atëherë im konë shumë mështirë, ta masa nëna ja punu rëzmen, ka një mund gjinja Allah ishë përblift, a kom rëgjit që kjesë muje, se për hapë për pjesë, pa e ka njëri, në dytet këm pas nejtë, po një siel i zoti. A kom rëgjit që kjesë muja të vlavi, vlavi me ka bëtë qorën, se s'ku mujten, se s'ku më postë me njëtë. Zoja me Mevlyde, treguve që e ke dashtë burin edhe të ka dashtë shumë, po
Çka kujton Stanin më të mirë ti, vetin e ti më të mirë që të bjen më shpesh edhe një është mirë kur e kujton, po të njëjtën kohë pak të mërzit? Vallaj, ti jam me kujtoj për të mirë, edhe tham qysh i na dosh kësha sen, po shka me bëllë që ta hi. Ato, jashtë e i në mizat, e ka shkru në është. E për që ta jashtë në hem ka pasanën, po ako një smun, tha me besën e zotit, tha djollin rrugë e jo me lanën. Ku thonë, hajtë, o mere ka pasemnin, hajtë ba mere thashtë se, jashtë atë që des, aty nuk e dije. A sot jam gjallë në kur djollin rrugëve, s'ka më ta lanën. Dhe ke di që ki problemi, ke di që ki të lavëshe, po, a posh, posh, anita s'nita, kështë e punën tonë, jetën tonë, a djallin rrugë e ju me malana. Për hatër tina që i këna dosh të partë, e që me hanë që ata ma e besën, unë i mbo kur ba një djallë që 20 vjetë, dhe vlade kumë posën, shtiram ja këthë njëri, nëna thminjës shpinën, që që ko e vlade dhe, po qaj që s'ka i shalloj e falë zëti, a e vladit të shtish, mja këthë i shvinën. A mund ka rëkën së mund ja pi nërvëzës. Që a thashku po të gjëmë shënë gjinja me e temë që to po të hefshin. Ja është ta për hakt pasunisë e bërë shkruku në s'kën posë. E pësi më kom pa burë, kur në pesera s'kën dalë me lipën. Ju, që tërë ka pa, që të më rejthit, heq, heq, asë që ka, shakë nga posë mësim, vas një më ka një muën, po dhe më konon vetë që e kumë rojtën dinarin. Se per më dinarin, vëllaj, kur një farë dritë, nuk shë. Mirë, zonja me vlyde, atë kara me punu ndështë ta pundore, ose diqka që ke fitu prej soje dhe e ke mbaj. Pundore, kom punu me gjilpan. Këmi një shabo, që ata e din gratë që shën, që shën puna dërës, e një këtin dëtë nëltës, dhe burin kërë më pasë smutë, të më kërë për a dëvet nëltës nuk umbrohen, të punu pëndore, të jabli barnat burin, se sëtë pëtë një mëjnë gjinja, paliminerës, atëre s'ka një mundë së përsët. Po, po i kum dalën zëtë burët, me shka ka pasë dëshirë që ja kum plësohen, me pëndore. Me pëndore, në këtin dëtë nëltës, kum nejten, ja sen. A masim ka dik burë, bëllohi, ku pas një 3-4 mujë, në farë jetë, ta masa nana, ku më dalën, se perë u të një dinare, s'ke shkur gja. Po e lampi zëtë të djali, e qëtaj, din se ka në zëtë, po djali bërë, rrëmve të shia, s'm ka hinjën, e din gjinja në shërë, s'm e di, s'm e me ditën, a rrëmve të shia, s'm ka hinjën, jem kanë totën, se pa prend të shtira. Pa ju, valla një të istat gjumë, asë të shka bëndë nuk me ditën. Mirë, zoja me vlyde, a më nëshë më më tregu që shë e ke kuptu që je diagnostifiku me kancerë dhe atë karon me ndjollë me njëherë, a je tu që ki me ljumë vetëm, që shë jenë djenë ato momente? Dhe lavi të hongër darkë, e që jo në pjesës më ka qëtë. A e kuna të përndë të shakibe, tha që i prishqere, është valoj, tha është atë më të thejë që kjo ona pjesës, tha është pa, e blavë dhe ke mësë që e kanë bojë, mësë që fëtufë, në di, që mësë ka të qofës, për kam api për ndurës të kanë zgatë, edhe rëmë më nështë. Për kam avë lojë, më ka qëtë të doktor Agimi. Doktor Agimi tha, ja, për mi një herë, tha, me qëtë dikon Shkopa, dikon një ashtë, këto për këto, Shkopa, privat, se ju palimur që kësë mu jaranë. Ate me i përsin sa një kokërsesh, se të mija të skesht, na? Vlavi me ka hekën, këtë shpizimit, 4500 era vlavi. A mu menja, pe atë hejtë, unë gjithë në të gotë, shmenjë, jashtë ta të djali i moj menë. Tam, ku e ljallë, pa të djali rëqullët, me në në shkaba ju në, asë motër, asë plau, asë baba, të esë mutë, o birë këtë më në zëtë. Eshtë asë zotit pështetë ju, që të është asë kërë është ka me bërë. Tha masë në amë ka një mund këtë gjinja vëllaj, pa Allah ishë përbleft krejtë. A di këtë ishë zotë ishë përbleft, shka më a mirë, se më ka një mund se për vetë ishë kësha mëjtë një dalë zotë. Mirë, one po të admiroj shumë që e kitë tëmë kitë forë. A të djavli, bele vëlla, a thashë, të djavli, për që të shanë, asë më lojmë të jeta, asë që jam e smutë, ja është atë djavlin. Që pëhatë e nënë e kërkoni nga veti se kanë. Që aty më kallë për gjalli. Po, shka me bëndë, do të më pajtohen.
A i lasë që ata që janë me qëtë smuje, jashtë ta nervozën e ta lërgojnë. Në ta lërgojnë nervozën, se më nervozë, a vallohi, shumë keqish. A më astin, o të më bajt, o të më këshyrën. Të vëllë pa e përmerë smuje me nejtën. A gërën gjeni po tukë, a jetë më bajt që 2 vjetë, për 3. Pa Allah ishë përbleft krejt edhe këta, se për veti, unë e nikti në shenjë, po t'i mërë të oksi 7-5 era, jenë Prishtinë, se s'kom pas gjenë që më kanë, që më këshin bëjt, më këshin, po kjo të më bëjt, kjo të më këshirë, po lumë i babaj vetë, e nana vetë që e kanë të shtaj vletë. A së të më bëjt filmohë, a jo të një mëllë, që tërkujnë ati një mëllë, se në ashtë të gjinja që i fil këta, pa që tërkujnë ati një mëllë, një filmohë, pa Allah, je fleve të njëra krejtve, edhe që tërsen. Mirë zojë në tash që po të admiroj për forcën që e ki. Po qka të ka jep gajrat mas shumë të kështë në gjuhën popullor që e me vazhdu edhe me do shtjetën ka që shumë pavarësër që atë ka ndodhë? Ja shta zotit këfshin partin atë në e këmë shtjetën. Këmë thonë he mërë zëtë, mas pari unë ma djavlin edhe e përmë përst muë edhe na i ditë për hatër që ti djavlit. E përmë përst muë për hatër që ti djavlit. Po që shumë kanën, a petë helan bizotit mirë jam. Se më jëmë konë shumë në rëzek. Po më më kanë thamë një që ti premnore e ki që së muje. E ki së muje ishë merëmë, edhe për trupin ta merëmë. Po që taj shka të shlerë në lëmizët, do të një bajtën. Po, a premnore më kanë thamë, që më bërë më kje të qëtër konë të shumë vëtë. E që atë në thamë, jeshtë ta nervozë, s'kam që për të më nërëzua, më asënë se më një më kapë. Më thashë që shtiresh, po do të më pajtohën, po hëtë që ti djallë, se ku shumë me jetim, dhe shka me kalëzohën. Po na dhe së ardhëm Ferizaj në Lodgje dhe në qytatë kur pëtëm ku është shpia cufës, e vrajtëm bashkë që plët njerëz në Ferizaj e dojnë shumë cufën edhe e lavdojnë që farë gjuali mirë është. Edhe e përshëndeti kejtë që ata që e respektojnë. Se ku shumë kanë prunë në dinjë, ma kanë dhamë për hatër t'i sëmfit. Edhe i sholla të ishen kymë dhe nej vjetë, nej ditë për hatër që si djallit. Se korë problemin shërë nuk banë. Shka kanë thonë atës, unë s'mi me ditë, e kanë shërë, se shka banë nuk mi me ditën, pa të gjinje për folin e për kalëzojnë. A të ljaushe probleme ju, vallaj, që kushtë ja se në punë s'puna, s'mërët me punu për s'taj dure, se s'ka ta ka, vëllë kushtë ja 5 tëra, 10 tëra, a i bje i lehtë që atë në të vëllin i lehtë. Që për bëjmë të nalë, e për gjinje pa ka 5 tëra, ka 2 tëra, ka 3 tëra, A i nëne ha, bi blet di shka ha, se s'kun pas që dhe mu ka dekburë, s'kun pas mi a plesu të dëshirët. Se të ishte mës të halitë, mës të hi bërë që kërkon, e komrujt dinarën, e ishte mës dërë me lipën. A i stëti kam i shpiri, po t'i bja i nëne ha që të pare. O bir bleja di shka, përbërë të nëne, këshë mosh një kutin që kash, 250 euro. Ka 5, ka 2, ka 1, ka 50 cent. Këja ku më po kotinjë në i sëfë, e nëne, ti pëthëshë bleje, ha di shka në shtinë kotinjë, që ha ditë, bre valla, së ti shqë me thanën. Këja ku më po partë një kotinjë këshë mletë, që bënë të roqë, se ti e së mund e ti rëuj. Po i shalla e mletë zotë një krejtëve, dhe themjenë. Unë e treguva dhe ma herët pëllët njerës nga thanë sa i mirë, sa i doshtën edhe i sjallë shumë është i sufi. A i në fëtë të kesh, dhe. Një fëtë të kesh, ku të jenë në qafë në pullë, ku të delë për jashtë, a i nëme pa da ditën e mirë, në qafë në dy falë që të dhe delë. A ma që të ahi, jashtë një të shiri jem, një më konë të amartaj, dhe në dikësha, së që i së më njësi. Jashtë a di që këm lanë medikane. Unë po besoj që ka shumë njerës këto në qytat Ferizajt edhe po shpresoj shumë që edhe ka me gjithë një nuk se me ta vjëcu dëshiren,
po çka po duni me vetë është që edhe pse e kun nën vet ushqyse dhe ke hasën tën këto sfida, krejt e lavdojnë sufin edhe thonë sa djalë mirë është. Njëtën ku ke tregon pak edhe dukatën tunde dhe aftësitë të tuaja si nën. Çush të bën ty mundi që gati krejt ferizoj e lavdojnë edhe duin që kalë shumë sufin? Dukatën e kom dukon, si thesh na po mashtin e kosh rrugve të kshia, punë të shia, se nishna, jo po e në qëto po vjedhe, jo po e në qëto po vjedhe, që më to, dhe shama mashtin rrugve të shia, pa, prend, ma, për mua dekje, po e lam për zot e qas trok se ka marën, as nuk e ka, në këti sa djumë, as të dhe se shka matë nuk me imigran të vonë, a në këti sa djumë, dhe e thasht që 207-er, e pavre, i nona, bled i shka, a i 207-er, të ku t'in kësh mu, ku mi ka qiti nëmë për i lasë që ti kom ledhen, e ti kom bat të vëmë. E që të rësen për ta, e ti sheri së shështë, unë së me me nësen. E kështë që i bërën probleme, së të kanë thonë të gjinja që i dojnë e i sofin, se më kanë që i bërën probleme, që jenë dikon, ty me ka të zëvshin mirë për ta. A e kini mesaj të amon kështë që ju kështë drejtu krejt grave, edhe qka do të me bua ato mas shumë ti, për me dosht jetën ma shumë, mu ka për jetës ma shumë, edhe me te kalu krejt sfidat. Aty në grave i përshëndes krejt, jashtë ta në të si përballojnë. Mos të ishtin vetit nërvoza, në të kapën për thmi, në të kapën për vlat, për shpi, pas tërtia. Mas shumë të pas tërtia e manjerin dhe me vla me dorë më shëtit qaj që monat, po qaj si së monat së kohë në rrinë shpe, e qaj që monat, në dënë e shëtit në të hekë këtë stres, se këtë stresi po të bëjnë ka.